Mirëdita të gjithëve të nderuar të shikues nga edicioni orës 15, pas pak në lajme do të ndiqni. Vion të jetë në arati vrasës i policit, Renea është përqendruar në tre fshatra të Fierit, ku mendohet se fshihet Azgan Mërnica. Një Klan News mëson se 23 vjeçari ka qenë në pranitë nënës, e cila tha se nuk mundi ta ndalte krimin. Ndryshe nga herë të tjera, protesta e opozitës para bashkisë së Tiranës nisi menjëherë me hedhjen e molotovëve. Ata kërkuan largimin e kryebashkiakut dhe vënien e tij para drejtësisë. 3.1 milion euro pasuri i sekuestrohen i shefit të operacionales Olteon Bistri, kryesisht bëhet fjalë për dyqane dhe apartamente. Ky është vendimi i dytë i sekuestrës për ish zyrtarin e lartë i arrestuar në kuadër të dosjes Metamorfoze. Gjatë 5 viteve, kreditimi i ekonomisë ka rezultuar me rritje deri në 40% sipas të dhënave të Bankës së Shqipërisë. Guvernatori Seiko dhe ministri Mete thanë se sektori bankar mbetet një aktor i rëndësishëm në mbështetjen e ekonomisë. Lugina e Thethit është destinacioni i përsosur për të vizituar sipas medias së njohur Euronews, tekson se në këtë pikë turistike udhëtarët do të çojnë peizazhe mahnitëse, ushqim të mrekullueshëm e mikpritje të jashtëzakonshme. Nga Danimarka, presidentja e Kosovës Vjosa Osmani akuzoi Serbinë se po ndihmon Rusinë që të hapë një front të ri kundër Perëndimit. Ajo thanë se Prishtina ka arritur bashkëpunimin me aleatët për të mbrapsur çdo qëllim destabilizues. Dhe ju njohem tani më gjërësisht me materialit e përgatitura, vion të jetë në arati vrasësi i policit. Forca speciale Renea janë përqëndruar në tre fshatra të Fierit, ku mendohet se fshihet Azgan Mërnica. Klan News mëson se 23 vjeçari ka qënë në pranitë të nënës, kur e qëlloj me një plumë punojnësin e rendit. 23 vjeçari që qëlloi me pistolet polici në Novruz Cenalia nuk është gjetur ende nga uniformat blu. Forcat të shumta policore kanë ngritur grupe kontrolli dhe kryesisht këtu në zonën e Pojanit janë fokusuar të gjithë grupet e ndërhyrjes së shpejtë të forcave Shqiponja, pasi mendojnë që ai mund të jetë fshehur që prej ditës së djeshme në këto rrethina. Çdo automjet që kalon në këtë zonë kontrollohet. Çdo person gjithashtu i nështrohet kontrolleve, por edhe çdo vend i braktisur, banes, kanale, tunele apo bunkere, i është nështruar kontrolleve policore. Blutë e Fierit kanë bindjen se autori është fshehur në zonën e Apolonis dhe Havaleas, ndërsa pjesë e kërkimeve është edhe babai i të riut. Ky i fundit ka bashkëpunuar me Blutë dhe nëse 23 vjeçari lokalizohet, do të jetë i ati i cili do të ndihmoj që Azgan Mërnica të dorëzohet. Kontrole janë ushtruar gjithashtu edhe në banesat e të afërmve të riut, po ashtu janë njoftuar edhe të gjitha pikat kufitare të vendit. Disa persona janë shoqëruar në polici për të marrë në pyetje. Mes tyre ka qenë edhe nëna e 23 vjeçarit. Kjo e fundit ka rrëfyer të gjithë konfliktin mes dy të rinjve, ndërsa krimi ka ndodhur në sytë e saj. U konfliktuan për kalimin në rrugën e ngushtë të fshatit. Dolën nga makina dhe debatuan me fjalë. U thash disa herë mos, por djali nuk më dëgjoi dhe e qelloi me pistolet. Në pyetje janë marrë edhe banorët të fshatit Sulaj, ku jeton 23 vjeçari, por në përgjithësi këta të fundit nuk janë treguar bashkëpunëtor me policinë. Uniformat blu janë përqendruar vetëm tek pista e konfliktit të çastit, ndërsa dy pistat e ngritura më herët janë rrëzuar. Është hedhur poshtë që ngjarja mund të ketë ndodhur për hakmarrje, për shkak se në vitin 2005, babai i 28 vjeçarit, kur ishte me shërbim si polic në Has, ka qelluar për vetë mbrojtje një person, e po ashtu është rrëzuar edhe pista se ngjarja mund të kishte lidhje me arrestimin e vëllait të 23 vjeçarit, Kiri Mërnica, në vitin 2019, pasi ky i fundit është akuzuar si i përfshirë në vrasjen e Florian Selmanit, ndodhur në gusht të atij viti. Polici 28 vjeçar në Novruz Cenalia u qëllua me një plumb në kokë në fshatin Baltës, pak metra larg banesës së tij. Ai ishte me uniformën e policisë, pasi ishte nisur për të shkuar në punë. 28 vjeçari ishte me origjinë nga Hasi, ndërsa prej 4 vitesh ishte pjesë e strukturave të policisë, 2 vite nga të cilat pjesë e Shqiponjave.
Për informacionet më të ishme lidur me këtë njërë, shkëm në lidhë drejt për drejt me gazetaren tona Anila Sefa. Për shëndetje sërish, Anila, atëherë e vjojnë kërkimet, jemi 24 orë pas njërës, ku janë përqëndruar, ku janë dyshimet e forcave të rendit, se ku mund të fshihet autori i vrasjes? Policia vazhdon të shpresojë se autori i vrasjes ndodhet në zonën e Pojanit apo Apollonisë, ndaj këtu vazhdojnë të kenë ende forca të shtuara, po zgjuesit si në rrugë vazhdojnë kërkimet nga ajri me dron. Ka ende përfaqe dhe zona të cilat nuk janë kontrolluar nga policia e Tiranës, ndaj ata besojnë që autori i vrasjes së policisë mund të ketë gjetur do të jetë në këtë rrethina, ndaj këtu është edhe përfunduar kontrolli i policisë. Ndërkohë, me vete ai autori i vrasjes ka edhe armën e krimit dhe nëse ke mundur të mësosh nëse ka dhe dokumentacion me vete. Në fakt, arma e krimit e ende nuk është gjetur që për ngjarje të ndjeshme dhe policia beson që armën e krimit autori e ka me vete. Madje edhe automjeti i tij braktisë i cili është gjetur dje pas krimit është kontrolluar dhe përveç telefonit të tij nuk është gjetur asgjë tjetër apo dokumentacione të tjera apo të arma e krimit. Prandaj policia beson që ai paraqet ende rrezikshmëri të lartë kriminale, është i armatosur dhe vazhdon të mbetet i fshehur në rrethinat e zonës së Apollonisë dhe të Pojanit, disa kilometër larg vendit të ngjarjes. Nuk mendon policia se ai mund të jetë larguar në një perimetër më të largët se Fieri. Këto janë të faktën ato që është thënë për momentin e fundit. Ndërkohë, Anila, vjojnë tentativat për bindjen nga ana e familjarëve për vetë dorëzim të autorit të krimit. Pavarësisht se policia e shtetit ka vendosur dhe një shërbim prej 30.000 euros për të gjithë ata që kanë një informacion apo indicie se ku mund të jetë qëror operatori, më fal, autori, ende nuk ka gjurmë të tij. Nëse ai do të lokalizohet në një zonë të caktuar, familjarët e tij, kryesisht babai dhe nëna, janë të gatshëm të bashkëpunojnë me policinë e shtetit për të ndërgjyrë dhe për të bindur djalin e tyre që ai të vendorzohet. Këto janë skenaret të cilat policia vazhdon të këmbgul që do t'i zbatoj nëse fikaset pra gjurmë të autorit të ngjarjes, të vrasjes të policit 28 vjeçar ditën e djeshme, ashtu si kundërshtat edhe ju, ka kaluar 24 orë nga ngjarja e rëndë kriminale dhe ende policia është në kërkim të autorit. Dhe diçka të fundit, Anila, çfarë dim për autorin e vrasjes? Pas policisë, ai ka një background të rëndë kriminal, jo vetëm ai, por edhe familja e tij. Policia bën me dije se edhe babai ka qenë i dënuar pak me 20 vite buzim për një vrasje tunatit të ndodhur rreth viteve 90. Një nga vëllezërit e tij është ende në burgun e Fierit dhe ai i dënuar me 19 vite për një vrasje. Po ashtu dhe një prej vëllezërve të tjerë është në burg në Gjermani, ndërsa djali i vogël i familjes 23 vjeçari Azgan Mërnica vazhdon të mbetet në Arati për ditët të ndjeshme, i cili ka kryer vrasjen e një policisti. Kanat e njëtarit dhe motivit të tërë me të cilët dhe poheton policia vazhdon të mbetet një zënë qastit, me që ka do mbeten e ndë dëshmi të cilat të zbardhen pra pasi të meret dëshmitar të tjerë okular apo dhe familjarët e dy familjeve përkatës të autorit ngjarjes ashtu edhe të viktimës. E qartë, të falenderoj Anila për gjithë informacionet që na përcollën të lidhje të drejtë për drejtë, shpe gazetaren tonë, Anila Sefa, do të vijë me të tjera informacione. Në një intervist për gazetarin Blendi Fevziu, me njëherë pas takimit me emigrantët shqiptarë në Athinë, kryeministri Edi Rama ka deklaruar se për Shqiprinë çështja Belerin nuk ekziston, a i ka theksuar se ka marrëdhënie të mira me kryeministrin grek dhe se shpreson se pas zgjedhjeve evropiane do të ulen së bashku për të zgjidhur të gjitha problemet e mbetura pezull mes dy vendeve.
Kryeministri Edi Rama në një intervistë për emisionin Opinion të Blendi Fevziut tha se takimin e parë e zhvilloi me shqiptarët e Greqisë, jo për të provokuar Athinën zyrtare dhe as për të ndërhyrë në çështjet e politikës së brendshme në shtetin fqinj. Populli shqiptar dhe populli grek kanë qenë, siç i themi ne në atë shprehjen shqipe, BB, B dhe B, ngjitur. Nuk kanë pas kur probleme, kur. Teksa edhe poshtë zërat mediatik se mira shqiptar erdhën nga Shqipëria në Athinë, Rama sqaroi dhe arsye se përse deklaroi gjatë fjalës së tij se shqiptarët nuk janë shërbëtorët e Greqisë. Po merja nga puna për ta shërbëtorët e tyre që ti mbaje me mua bet. Shqiptarët janë sot të barabartë në këtë vend me të gjitha problemet. Personalisht, marrëdhëniet me kryeministin grek Mitsotakis i cilëson shumë të mira. Aspektin si thosh personal janë shumë mirë. Pastaj roleve institucionale dihet që ka një ngërç, dihet cili është ngërçi. Mënyra se si politika greke e ka lexuar atë çështje e bën të vetvetishme edhe atë pastaj që reflektohet në marrëdhëniet mes dy qeverive. Kryeministri ka edhe këtë koment për kryebashkiakun e zgjedhur të Himarës, Fredi Beliri. Nuk ka një çështje me këtë emër për ne, se ekziston. Në këtë rast them që çështjet e përbashkëta kërkojnë zgjidhjet. Por cilat janë çështjet e përbashkëta mes Greqisë dhe Shqipërisë? Çështja e ligjit të luftës është një çështje që ekziston. Përcaktimi të kufive detare është një çështje që ekziston. Derisa bëri të ditur se me qeverinë greke, pavarësisht përplasjeve, janë në bisedime jo vetëm për njohjen e pensioneve. Marrëveshja e pensioneve është futur në proces, ka nisur asnjëherë. Asnjëherë grekët nuk kanë pranuar të ulen tavolinë për të filluar diskutimin e pensioneve. Sa i përket dokumentave, do të materializohet një hap shumë i madh i lejeve të qëndrimit, e shtetësisë si e drejtë natyrale. Takimet e shqiptarëve nëpër Evropë, Rama thotë se po i zhvillon jo vetëm si kryeministër, por edhe si kryetar i Partisë Socialiste, duke shtuar se Shqipëria gjendet më pranë ndarësimit në Bashkimin Evropian. Ndryshe nga herët e tjera, protesta e opozitës para Bashkisë së Tiranës nisi menjëherë me hedhjen e molotovëve, ata kërkuan largimin e kryebashkiakut dhe vënien e tij para drejtësisë. Edhe këtë të martë opozita dhe Alianca për mbrojtjen e teatrit kanë protestuar para Bashkisë së Tiranës, duke kërkuar largimin e kryebashkiakut Erjon Veliaj. Teksa protestuesit hidhnin molotov në drejtim të godinës së bashkisë, antari kryesisë së Partisë Demokratike Belind Kolliçi u zotua se do të çojë Veliajin para drejtësisë, duke treguar simbolikisht të prangat. Kjo do jetë pamja Erjon Veliaj shumë shpejt, a dini? Sepse i kemi dhënë fjalën çdo qytetari i Tiranës. Pas përfundimit të fjalimeve, protestuesit vendosin një litar në barrierën metalike për të rrëzuar atë. Ndryshe nga herët e tjera, barriera metalike ishte më e fortifikuar, duke bërë që shumë tentativa të dështonin. Por me ndihmën edhe të sendeve të tjera, protestuesit arritën të hiqnin një pjesë të barrierës metalike që ishte vendosur pranë derës kryesore të bashkisë. Ashtu si në protestën e një javë më parë, protestuesit shmangën përplasjet me efektivët e policisë. Pasi rrëzuan gardin metalik, protesta u mbyll pas më shumë se një ore, ndërsa u paraqitej protesta e radhës, e cila do të zhvillohet të martën e ardhshme në orën 11. Do përgjigjem njësoj si Erjon Veli. Shqipëria ka mbyllur presidencën e Asamblesë së Përgjithshme Parlamentare të Bashkëpunimit Ekonomik me Detin e Zi gjatë sesionit të mbajtur në Tiranë. Ministri për Evropën dhe Punët e Jashtme Igli Hasani tha se vendi ynë ka vullnet të palëkundur për të kontribuar në të mirë të paqes dhe sigurisë. Në takimin e 63 të organizatës së Detit të Zi, ministri për Evropën dhe Punët e Jashtme Igli Hasani theksoi synimin për të thelluar dhe çuar më tej bashkëpunimin ndërparlamentar. Të vitë Tirana ka qenë qendër e një sër takimesh dhe veprimtarisë politike e diplomatike me pesë ndërkombëtare, të cilat janë shprehje elokuente e rolit proaktiv dhe konstruktiv që vendi ynë luan sot në rajon. Motoja e kryesisë shqiptare të organizatës të përbashkuar për një bashkëpunim paqësor në rajonin e Detit të Zi përmban një thelb kutimplot dhe pasuron bindjet se bashkëpunimi shumë palësh në fushën e ekonomisë, politikës dhe shoqërisë civile, por dhe të segmenteve të tjera të shoqërive tona përfton një rëndësi etike për një ndërveprim sa më eficient ekonomik, politik dhe shoqëror mes vendeve anëtare.
Hasani tha se Shqipëria ka vullnet të palëkundur për të dhënë kontributin e saj në të mirë të paqes, sigurisë dhe prosperitetit social dhe ekonomik. Rajoni i Detit Zi dhe vendet limitrofe me të e mëtej ka një potencial të rëndësishëm njerëzor e kulturor për të shndëruar në rajon paqe, stabiliteti dhe begatie për të ardhmen tonë dhe të njerëzve që i popullojnë këto treva prej shekujsh. Hasani shprehu bindjen se ashtu si deri më sot, dimensioni parlamentar i organizatës duhet të luajë një rol të dorës së parë në bashkëpunim, jo vetëm mes parlamenteve, por edhe shoqërive të vendeve anëtare, në një kuptim sa më të gjerë, si shprehje vullnetit të shëndetshëm politik. I sekuestrohen pasuritë të tjera Oltion Bistrit, i shefit të operacionales, do të shkojmë në lidhje të drejtë për drejtë me gazetaren ton Glidona Tanci nga Spank për detajet më të tashme. Përshëndetje Glidona, është hera dytë që i sekuestrohen pasuri i shefit të operacionales Oltion Bistri. Çfarë dhe sa janë sekuestruar deri tani? Përshëndetje Enita, Prokuroria Posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar në kuadër të hetimeve që përkryen për çështje metamorfoze ose ajo që njihet ndryshe edhe si procedimi numër 9 i vitit 2023, ku në bazë të komunikimeve në aplikacionet të koduara Sky ECC dhe Anchor Chat u zbuluan palishmëri, qoftë nga personat të cilët mbanin veshur uniformën e policisë, por gjithashtu edhe nga biznesmen dhe personazhe të tjerë të krimit të organizuar. Nga ky procedim penal, në momentin që ti akuzohesh për sa i përket veprave penale të cilat lidhen me korrupsionin dhe grupet e strukturuara kriminale, automatikisht paralelisht me procesin penal shkon edhe procesi për hetimin e pasurive dhe në momentet e para nga hetimi paraprak që kryer prokuroria posaçme i sekuestroi rreth 1 milion euro pasuri i shefit të operacionale, se cila dyshohet se kanë ardhur nga aktiviteti palishëm dhe se nuk justifikohen me burime të lishme, ndërkohë që nga ana tjetër, në bazë të hetimeve që po kryen prokuroria posaçme ka regjistruar edhe procedimin pasuror numër 6 të vitit 2024 dhe bëhet fjalë pasurit në zëtrim të Oltion Bistrit dhe familjarëve të tij, sipas gjitha hetimeve që ka kryer prokuroria posaçme, duhet sqaruar që Oltion Bistri për shkak edhe të funksionit që ka mbajtur që nga viti 2016 e këtej, si pas prokurorisë të posaçme, ka indicje sa e është përfshirë në vërmëndarin kriminale dhe për këtë arsye ka nisur edhe hetimet sa i takon pasurive të ti në bazë të ligjit për parandalime dhe goditjen e krimit të organizuar dhe trafikimit të përmjet masave të parandaluese kundër pasurive, pra ligjit i cili detyron të gjithë zyrtarët e lartë dhe funksionarët e tjerë shtetror të deklarojnë pasuritë e tyre. Nisur nga të gjithë ky hetim, prokuroria posaçme ka dyshime të arsyeshme bazuar në prova, të paktën në informacionin zyrtar që vetë Spaku jep, dhe për këtë arsye ka vendosur nën sekuestro me vendim të gjykatës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar 22 njësi, dyqane dhe ambiente biznesi, 10 apartamente, një vilë, një trual, një garazh, një automjet. Sipas prologaritjes që ka bërë prokuroria posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, duke referuar çmimit të tregut, vlera këtyre pasurive është mbi 3 milion euro dhe gjitha këto do të kalojnë në sitën e SPAK për të parë nëse nga ana në Oltion Bistrit do të apo jo të justifikohen me burime të lishme. Të gjitha këto do dhe në Tiranë, Glidona? Pasuritë? Të gjitha pasuritë ndodhen në kryeqytet, në disa nga rrugët kryesore të kryeqytetit, që është kryqëzimi i farmacisë numër 10, rruga e Kosovarëve dhe rruga e Kavajës, dhe për këtë arsye të paktën nga hetimet që janë kryer deri në këtë momente nga ana e prokurorisë së posaçme, këto pasuri janë zbuluar dhe dyshohet dhe ka dyshime që mund të jenë përfituar në mënyrë të palishme nga ana i shefit operacional, secili ka mbajtur edhe postet të tjera drejtuese në policinë e shtetit, gjithashtu nga ana tjetër me vendimin numër 19 të gjykatës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar të datës 3/5/2024, të gjitha këto pasuri kanë kaluar tashmë në administrim nga Agjencia për Administrimin e Pasurive të Sekuestruara dhe të Konfiskuara pranë Ministrisë së Brendshme, të cilat do të jetë kjo agjenci e cila do të merret me administrimin e pasurive derisa ta ketë një vendim të formës së prerë. Ajo që duhet sqaruar është që kur nisi sekuestrimi i pasurive të para për Oltion Bistri nga ana avokatit të tij, është pretenduar që pasuritë janë krijuar me burime të lishme, duke qenë se vëllai i shefit operacionales është biznesmen dhe merret kryesisht dhe operon në fushën e ndërtimeve dhe do të cilin të gjitha dokumentacionet e nevojshme si pas palës mbrojtje për të bërë justifikimin e të gjitha këtyre pasurive. Nërko, Oltion Bistri duhet sqaruar për opinionin publik për të rikthyer sërish edhe pak në retrospektiv, doli në aplikacionin Sky si pas prokurorisë posaçme duke komunikuar me
investitorin strategjik Pëllum Gjoka, ku e sinjalizonte këtë të fundit për operacionet që do të kryeshin nga ana e drejtorisë vendore të policisë së Tiranës, sa i takon kontrolleve për palishmërinë e lëreve të fatit në kohën kur Olton Bistri drejtonte komisariatin numër 2 këtu në kryeqytet dhe sipas të gjitha procesëve verbaleve pretendon prokuroria posaçme të sekuestruar në drejtorinë vendore të policisë së Tiranës, rezulton që ambientet të cilat ishin në pronësi të Pëllum Gjokës gjatë natës kur është bërë operacioni për palishmërinë e lëreve të fatit kanë qenë të mbyllura. E qartë, 3.1 milion euro të sekuestruara nga SPAK, a ka pasuri të tjera Olton Bistri? Për të gjitha pjesën e pasurive sa i takon atyre të cilët janë në pronësi të Olton Bistrit dhe familjarëve të tij, do të kalohen në sitën e prokurorisë të posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Për të paktën pasuritë të cilat deri në këtë moment janë vendosur nën sekuestrë nga ana e SPAK-ut ka indicie që mund të jenë përfituar në mënyrë të palishme, por gjithsesi në bazë të hetimeve që do të kryej prokuroria posaçme mund të gjejmë edhe pasuritë të tjera të cilat mund të jenë përfituar apo mund të ketë dyshime se janë përfituar në mënyrë të palishme, por gjithsesi në bazë edhe të procesit gjyqësor që do të zhvillohet në gjykatën e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar në të dyja shkallët, ndoshta mbrojtja Olton Bistrit mund të sjellë dokumentacione për të justifikuar burimin e krimit të këtyre pasurive dhe mund të hiqet edhe sekuestroja e tyre. E qartë. Të falenderoj Gledona për informacionet që na përcollën të lidhet drejt për drejtish me gazetaren Gledona Daci nga SPAK me të rejat më të fundit mbi sekuestrën e pasurive të i shefit të operacionales Olton Bistri, 3.1 milion euro. Vjen me të tjera materialet përgatitura në gjykatën e posaçme u mbajt seanca e radhës ndaj ish kryeministrit Berisha, i cili ndodhet në masën e sigurisë arrest në shtëpi. Avokatët i kërkuan qyqtares Irena Gjoka të heqë dorë nga gjykimi duke i paraqitur një vendim të gjykatës së Athinës për kalim të palishëm të kufirit. Gjoka nuk u shpreh lidhur me këtë kërkesë, ndërsa seanca e radhës u la në 21 maj ku gjyqtarja do të shprehet për kërkesën e revokimit të masës së sigurisë për Berishën. Për më shumë, ndjekim tani edhe deklaratën për media të avokatit Genc Gjokutaj pas përfundimit të seancës këtë të martë. U bë një shtyrje për ca dokumenta shtesi ne nuk i kishim parë, por në fillim të seancës, ajo që vlen për të veçuar është kërkimi jonë për ose ftesa që i bëm gjyqtarës, më saktë për të hequr dorë nga gjykimi kësaj çështje, sepse siç e dini, ne kemi ardhë në DNI në përmjet shtypit grek dhe vendimit të grek të gjykatës administrative të Athinës, e cila pohon eksistencën e këtij fakti, pra ndalimin e gjyqtares për hyrjen në zonën Schengen prej 10 vjetës, gjë e cila nuk është pasuruar në formularin e vetë deklarimit. Ajo nuk pohoj, as mohoj, nuk u shpreh në lidhje me këtë, na i ktheu dokumentat pikrisht me këtë arsyetim që bëhet fjalë për atë personalisht dhe nuk ka nevojë për prova që të provohet ky fakt. Nëse kjo gjyqtare nuk do t'i japi dorëheqjen, ne brenda 3 ditëve që parashikon kodi i procedurës penale, ne do të bëjmë kërkimin për jashtimin e saj. Për rreth 45 minuta Ilir Meta ka dëshmuar në prokurorinë e Tiranës në lidhje me denoncimin për vjedhjen e serverit në parti. Ai akuzoi qeverinë se vendimin e SPAK po mundohen të vjedhin vulën e Partisë së Lirisë. Ilir Meta dëshmoi në prokurorinë e Tiranës për rreth 45 minuta në lidhje me denoncimin e tij për vjedhjen e serverit të Partisë së Lirisë. Për mediat ai deklaroi se kjo është një tentativë e qeverisë dhe kreut të SPAK për marrjen e vulës së partisë. Kam qenë këtu në respekt të ligjeve të institucioneve, i gjithë procesi mafioz për të kapur edhe vulën e Partisë së Lirisë, dihet që është si rezultati treshës Trios, Rama, Agaci, Dumani, kaq. Gjatë përgjigjes së gazetarëve, Meta ngriti edhe një tjetër shqetësim. Jam shokuar nga gjendja në prokurorinë e Tiranës, një gjendje të mërshme. Mal me dosje, sepse nuk kanë ku t'i arkivojnë. Sa po u përballë me gazetarët në dalje nga prokuroria, Meta u kërkoi dhe atyre t'i bashkohen protestës së opozitës për parabashkisë së Tiranës. Trëndafili që këputi në oborin e prokurorisë nuk i shpëtoi syrit të medias. Partisë socialiste.
Cili ishte? Ose kuptoj, ose kuptoj se ç'a bëni këtu. E ka zbuluar prokurori për gjithë Tirana, gjithë Tirana është atje. Ishë kreu i arëshës, Dashamir Xhika ka dëshmuar për rreth 30 minuta në prokurorinë e posaçme. Në përfundim ai tha për median se u pyet për një procedurë në kohë kur drejtonte autoritetin rrugor shqiptar. Dashamir Xhika, ish drejtori propozuar nga LSI, u arrestua për abuzime me segmentin rrugor Elbasan Gjinar së bashku me dy zyrtarë të tjerë. Ai u lirua në 23 nëntor 2023 pas një vendimi të gjykatës penale që ndryshoi masën në arrest shtëpie. Ministri i Brendshëm Taulant Balla deklaroi se gjatë vitit 2024 ka patur një ulje të rasteve të migracionit të palishëm. Në konferencën ndërministeriale të vendeve të Ballkanit Perëndimor ai kërkoi bashkëpunim kundër këtij fenomeni. Në konferencën ndërministeriale të vendeve të Ballkanit Perëndimor, ministri i Brendshëm Taulant Balla tha se fala angazhimit të institucioneve ligjzbatuese në periudhën janar-prill të vitit 2024 është vëritur një ulje e përgjithshme e rasteve të aktiviteteve të palishme të migracionit të palishëm në krahasim me të njëjtën periudhë të vitit 2023. Vetëm në periudhën 4 mujore të këtij fillim viti kemi vëritur një ulje të përgjithshme të rasteve të aktiviteteve të palishme në krahasim me të njëjtën periudhë të vitit 2023. Dhe me gjitha masat ndërmarre, çështja e migrimit pa rregull përmes Ballkanit Perëndimor mbetet një sfidë e vazhdueshme nga gjitha shtetet tona që duhet adresuar. Ne jemi të gatshëm, bashkëpunojmë në nivel operacional, duke organizuar më shumë aktivitete hetimore dhe goditjen e rrjeteve të kontrabandimit. Në nivel rregullator, duke përmirësuar pikëspari kuadrin ton legislativ dhe duke zgjeruar bashkëpunimin me vendet e treta sa i përket ripranimit. Ministri Balla tha se në kushtet kur Shqipëria po kthehet në një destinacion të rëndësishëm turistik, duhet një angazhim edhe më i madh për ruajtjen e sigurisë dhe qetësisë për turistët, të cilët zgjedhin vendin tonë për të pushuar. Shqipëria po kthehet tashmë në një destinacion të rëndësishëm turistik nga qytetar, jo vetëm të vendeve të rajonit, jo vetëm të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, por më shumë se kaq. Dhe mbarvajtja e një sezoni turistik të qetë, të sigurt, për çdo vizitor që zgjedh Shqipërinë pushoj, është për ne një prej detyrave kryesore. Dhe në këtë kontekst të roli autoriteteve zbatimit ligjit dhe institucioneve tjera përgjese për sigurinë dhe rendin publik është jetik. Sipas ministrit të Brendshëm, nëse ka një çështje të veçantë ku të gjitha shtetet e rajonit mund dhe do të bashkëpunojmë kusht, është menaxhimi i flukseve migratore. Lugina e Fethit është destinacioni përsosur për të vizituar sipas medias së njohur Euronews. Në këtë pikë turistike udhëtarët do të gjejnë peizazhe mahnitëse, ushqim të mrekullueshëm dhe mikpritje të jashtëzakonshme. Nuk është për t'u habitur që shumë vizitorë europian po kërkojnë destinacione turistike më pak të njohura larg turmave, shkruan Rebecca Ann Hughes në një artikull të botuar në Euronews Travel. Kjo media prestigjioze ka listuar 4 destinacione të përballueshme në Europë që duhen vizituar këtë verë ku është përfshirë edhe Shqipëria. Ndoshta nuk do të mund të shihni monumentet ikonike apo të hani në restorante madhështore, por do të gjeni hapësirë, çmime më të ulta dhe shumë surpriza, thuhet në këtë artikull. Vendi ynë është i njohur për vijën bregdetare, e cila ka fituar popularitet si një nga destinacionet më të lira krahasuar me Kroacinë. Megjithatë, Bargmalet në Veri janë një pikë e rëndësishme turistike në vendin tonë që meriton më shumë vëmendje. Në të ashtu quajtur në bjeshkët e Nemuna, ndodhen shtigje të shumta që të çojnë në performacione shkëmbore të larta, fye të mbushura me bimësi dhe fshatra të largëta. Lugina e Thetit ofron peisazhe të ralla, lumenj blu kristal dhe male të mahnitshme. Ushqimi është i mrekullueshëm, vendasit janë mikpritës dhe ka pak turistë. Këshillon udhëtarët ta vizitojnë sa më parë Luginën e Thethit para se të bëhet një destinacion shumë i njohur. Gjatë 5 viteve të fundit, kreditimi i ekonomisë ka rezultuar me rritje deri në 40% sipas të dhënave
të Bankës së Shqipërisë, guvernatori Gent Sejko dhe ministri Ervin Meta theksuan se sektori bankar mbetet një aktor i rëndësishëm në mbështetjen e ekonomisë. Kreditimi i ekonomisë shqiptare ka vijuar me shifra tepër pozitive dhe në rritje gjatë viteve të fundit të referuar Bankës së Shqipërisë. Vetëm gjatë vitit 2023, kreditimi në total rezultoi në 12%, progres i cili vijoi edhe gjatë tre mujorit të parë të këtij viti, sipas guvernatorit Gent Sejko. Vetëm vitin e fundit ne kemi një rritje të kreditimit në total rreth nivelit 12% dhe kredia për biznesin privat është rritur në nivelin 8% në vitin 2023. Tre mujori parë i këtij viti ka përsëri një rritje kredie prej 12%. Këto janë shifra premtuese, inkurajuese dhe gjithashtu rezultat i punës së shoqatës bankave të sistemit bankar. Ndërsa ministri i Financave Ervin Meta nënvizoi se kërkohet një angazhim më i madh i sektorit bankar për sa i përket kreditimit dhe mbështetjes së ekonomisë. Ky sektor duhet të jetë edhe më aktiv sa i përket kreditimit dhe mbështetjes së mtejshme zhvillimit të ekonomisë, veçanërisht atyre sektorëve që kanë qenë dhe mbeten edhe më shumë në nevojë për mbështetje. I duhet kushtuar vëmendje posaçme alokimit sa më eficient të fondeve drejt atyre sektorëve me produktivitet për ekonominë, por gjithashtu edhe duke adoptuar dhe zgjeruar praktikat e aplikuara tashmë në masë të gjerë në vendet europiane. Mëtej, Banka e Shqipërisë dhe Ministria e Financave evidentojnë se inovacioni, digitalizimi dhe modernizimi i mëtejshëm i shërbimeve duhet të mbetet një prioritet i sektorit bankar të vendit. Rihapen aplikimet për punësimin e elektricistëve të rinj pranë OSHE-s, zëvendës kryeministra, njëherësh ministre e Energjisë dhe Infrastrukturës Belinda Balluku tha se në shpallin e parë janë rekrutuar 60 profesionistë të rinj deri në moshën 25 vjeçare. Rihapen aplikimet për punësimin e elektricistëve të rinj pranë operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike. Vetë zëvendës kryeministra, njëherësh ministre e Energjisë Belinda Balluku, u shpreh se aplikimet do të jenë të hapura për 30 ditë, ku të gjithë të rinj dhe të rejat, të cilët plotësojnë kriteret, mund të bëhen pjesë. Është shumë e rëndësishme që ata që kanë kohë që kontribuojnë kompani të kalojnë çka kanë mësuar nga jeta, nga puna, nga gjithçka tek brezat më të ri. Kemë vendosur që të hapnim në atë kohë një thirrje që ndoshta dukesh edhe pak paragjykuese, duke vendosur atë nivelin jo më shumë se 25 vjeç. Balluku tha se investimet nuk do të ndalen dhe prioritet mbetet shërbimi pa ndërprerje me energji elektrike gjatë sezonit turistik. Ky është një vit ku parashikohen shumë investime, të cilat sigurisht do të fillojnë nga ato zona prioritare dhe ju e dini kush është prioriteti për këtë vit. Prioriteti për këtë vit padyshim janë të gjitha zonat turistike, pa e përjashtuar nëse janë në jug apo nëse janë në veri. Shqipëria përgatitet për të pritur 14 milion turist. Në 3 mujorin e parë kanë hyrë më shumë se 1.5 apo 1.7 dhe pritet që ky numër të shtohet dhe siç e kuptoni një nga trupat që do të jetë më shumë e angazhuar dhe që do të mbajë një përgjegjësi të jashtëzakonshme është gjithë trupa e teknikëve të OSHE-s. Në muajin tetor të vitit të kaluar OSHE hapi aplikimet për punësimin e 309 elektricistëve në të gjithë vendin dhe më shumë se 300 të rinj aplikuan për të qenë pjesë e kompanisë. Tirana pritet të kthehet në kryeqytetin digital për Evropën Juglindore. Premtimi është bërë nga kryetari i Bashkisë Erion Velia gjatë takimit me kreun e bordit të Fondacionit Shqiptaro-Amerikan për Zhvillim Michael Granov. Kryetari i Bashkisë Tiranë Erion Velia i priti në takim kreun e bordit të Fondacionit Shqiptaro-Amerikan për Zhvillim Michael Granov, me të cilin ndau lajmin e mirë për dy projekte të reja që lidhen me transformimin e piramidës së Tiranës. Velia e tha se tashmë piramida është kthyer në një destinacion jo vetëm për shqiptarët, por edhe për mira turist. Sot piramida është zyrtarisht nga gjithë raportet që ne kemi nga rrjetet sociale, Facebook, Instagram, TikTok, vendi më i fotografuar, vendi më i vizituar, edhe vendi ku kryhen më shumë lëvizje, në sensin që është një lloj mini Mekë ku ngjitjet, hyrjet, daljet kanë le të themi numrin më të madh të turistëve dhe vizitorëve të Tiranës që duhet patjetër kutinë e piramidës ta shënojnë. Michael Granov foli për programet që synohet të integrohen te piramida e Tiranës për edukimin e mëtejshëm digjital dhe për të rriturit. Tani që kemi çuar në nivelin ku duhet piramidën, jemi duke u përpjekur të shtojmë edhe copëza të tjera për ta kthyer në një qendër gjithëpërfshirëse të edukimit digjital, jo vetëm në Tiranë, por në të gjithë vendin. Kemi disa programe shtesë si plug and play që mund t'i shtojmë kurrikulës. Këto janë programe botërore të edukimit digjital që mund të sjellim tek piramida, duke zgjeruar menunë e programeve që ofrojmë në Shqipëri për edukimin e mëtejshëm digjital për fëmijët e rritur.
Velia i shtoi se me Fondacionin Shqiptaro-Amerikan për Zhvillim po punohet edhe për projektin që ka të bëjë me lidhjen e liçenit të Farkës me liçenin artificial të Tiranës përmes një parku linear. Serbët e veriut të Kosovës kanë nisur të zbatojnë vendimin për dinarin, por ende nuk dihet se si do të zgjidhet çështja e pagesave nga Serbia përsa i përket takimeve në Bruksel mes dy delegacioneve. Analistët thonë se nuk pritet asnjë rezultat. Pavarësisht që ende zyrtarisht nuk kanë filluar ndëshkimet të cilat janë paralajmëruar për përdorimin e dinarit pas përfundimit të periudhës së tranzicionit, shumë biznese të udhëhequra nga serbët po e zbatojnë rregulloren e Bankës Qendrore të Kosovës. Qytetarët thonë se tash po funksionojnë me euro. Sa po i marë dinarët prej atje, duhet i paguaj me euro. Ku i konvertoj këtu, në Kosovë? S'kemi çka të bëjmë, kështu duhet. Ata bëjnë çfarë duan, ne nuk mund të dalim nga lëkura jonë. Përpiqemi që dinarët t'i kthejmë në euro, por nuk blejmë dot gjë me to. Mendon se periudha e tranzicionit ka përfunduar të dielën, deri më tash askush nuk ka sqaruar se si planifikohet të vazhdohet. Do të ketë ndëshkime dhe gjoba, apo do të priten rezultatet e takimit që do të mbahet të mërkurën në Bruksel. Ende ka mbetur pa u zgjidhur çështja e mënyrës së pagesave që bëhen nga Serbia në Kosovë. Palët deri më tash nuk kanë gjetur një kompromis, e Serbia ka refuzuar edhe propozimin e fundit të ndërmjetësit Miroslav Lajçak në takimet e Brukselit e që janë mbajtur 6 me radhë. Analisti Artan Muhaxhiri thotë se nuk ka ndonjë indikator që në takimin e 7 që do të mbahet të mërkurën, do të ketë ndonjë rezultat konkret. Pra të dyja palët janë të blokuara në pozicionet e tyre dhe duket që edhe ky takim do të shkojë huç. Zëdhënësi BE-s Peter Stano ka thënë se hezitimi për të gjetur ndonjë zgjidhje për çështjen e dinarit është duke ndikuar edhe në çështje të tjera me të cilat nuk po merren në dialogun Kosovë-Serbi. Banka Qendrore ka thënë të hënën se pas mbylljes së periudhës transitore i ka licencuar 8 dekë të institucioneve financiare në komunat me shumicë serbe. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken ndodhet në Ukrainë në vizitën e tij të katërt, që kur Kongresi miratoi një paketë ndihmë ushtarake prej 61 miliard dollarësh. Gjatë takimit, presidenti Zelenski e falenderoi për mbështetjen që po tregon SBA në luftën ndaj Rusisë. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken në vizitën e tij të katërt në Ukrainë deklaroi se ndihma ushtarake amerikane është në rrugën e saj dhe do të sjellë një ndryshim të vërtetë në fushën e betejës. Vizita e papritur e Blinken vjen më pak se një muaj pasi Kongresi Amerikan miratoi një paketë ndihme të vonuar prej kohësh për 61 miliard dollarësh për Ukrainën, pjesa më e madhe e së cilës do të shkojë për sistemet e mbrojtjes ajrore. E dim se kjo është një kohë sfiduese, por ne gjithashtu e dim se në një afat të afërt, ndihma tani është në rrugë e sipër. Ne jemi po aq të vendosur që me kalimin e kohës, Ukraina qëndron fort në këmbët e veta ushtarakisht, ekonomikisht, demokratikisht. Siç e keni përmendur, ka një sër çështjesh kritike që janë tani para nesh për muajt në vijim dhe ne duam të sigurohemi që së bashku me shumë partnerë të tjerë t'i bëjmë të suksesshëm këta muajt e ardhshëm. Zelenski falenderoi Blinken për ndihmën, por shtoi se është e nevojshme, se Ukrainës në fushën e betejës i duhen gjithashtu dhe dy sisteme të mbrojtjes ajrore Patriot për të mbrojtur Kharkivin. Today, about some... Njerëzit janë në sulm, civil, luftëtar të gjithë. Ata janë në raketat ruse. Faleminderit shumë për këtë paketë, fal Kongresit. Për ne është shumë e rëndësishme që ta marrim atë sa më shpejt që të jetë mundur. E dyta është mbrojtja ajrore, sepse ky është problemi më i madh. Ne kemi nevojë. Ne të vërtetë sot na duhen dy sisteme Patriot për Kharkivin. Presidenti i Ukrainës, mes të tjera, u shpreh se do të diskutonte me Blinken që të mblidhte mbështetje nga më shumë vende në samitin e ardhshëm të paqes së nivelit të lartë që do të zhvillohet në Zvicër në muajin qershor. Artileria e rëndë, raketa me rrezë të gjatë të njohura si Atacoms, të miratuara nga presidenti amerikan Joe Biden më 24 prill tashmë po mbërri në Ukrainë. Këshilltari i sigurisë kombëtare i SBA-s, Jake Sullivan, është shprehur se Washingtoni po përpiqet të përshpejtojë ritmin e dërgesave të armëve në Ukrainë për ta ndihmuar atë të kthejë avantazhin e saj. Forcat e Kremlinit po shfrytëzojnë dobësitë e Ukrainës përpara se një grup i madh sendime ushtarake për Kievin nga partnerët amerikanë dhe europianë të arrijë në fushën e betejës në javët dhe muajt e ardhshëm. Rusia tani më kontrollon rreth 18% të Ukrainës dhe ka fituar gjithnjë më shumë terren kohët e fundit me sulmet në Kharkiv, që nga dështimi i kundër ofensivës së Kievit në vitin 2023.
Për herë të parë ish avokati Donald Trump Michael Cohen dëshmoi në gjyqin ndaj ish presidentit amerikan. Ai deklaroi se Trump bleu heshtjen e Stormy Daniels dhe një tjetër modeleje të Playboy, pasi kjo mund të dëmtonte imazhin gjatë fushatës. Ish avokati Donald Trump, Michael Cohen, dëshmoi për herë të parë në gjyqin ndaj ish presidentit amerikan. Gjatë dëshmisë, ai u shpreh se Trump ishte i zemëruar për faktin se ish aktoria e filmave pornografik Stormy Daniels u përpiqet të shisë historinë e saj në vitin 2016 mbi një takim intim me të. Cohen u shpreh se Trump i kishte thënë. Do të ndjekim tani kryeministrin Rama i pranishëm në eventin për reformën e inspektimeve tek piramida. Nga sa larg kemi ardhur deri këtu, edhe se çfarë situata kemi pasur me marrëdhëniet mes biznesit dhe shtetit dhe shtetit dhe biznesit. Dhe njëkohësisht për të shfrytzuar këtë rast, për të përsëritur atë që është në thelb të një procesi shtetëbërje. Krijimi i strukturave dhe i mekanizmave që e bëjnë raportin mes shtetit dhe qytetarit një raport të bazuar tek e vetmja alternativë që do thotë shteti nuk bën dot pa qytetari, po qytetari nuk bën dot pa shtetin dhe mes tyre nuk ka një alternativë tjetër si korrupsioni. Korrupsioni është një alternativë që është aty në të gjitha rastet kur strukturat dhe mekanizmat që duhet të përmbushin detyrat e shtetit ndaj qytetarit nuk arrin dot të përmbushin mbrojt barabartë për të gjithë, apo krijojnë padrejtësi dhe krijojnë hapësira që e drejta të mos jetë barabartë për të gjithë. Dhe për këtë arsye, kjo luft është një luft shtetëbërje që hap pas hapi, hapësira e ndërveprimit mes qytetarit dhe shtetit të zgjerohet dhe hapësira e ndërhyrjeve të korrupsionit të ngushtohet. Dhe unë besoj që ju jeni dëshmitar që një pjesë të paktën, pjesa më e madhe, si këtu ka dhe të rinj që nuk e kanë kaluar ferrin e korrupsionit të kudo ndodhur në çdo qeliz të organizmit shtetëror të Shqipërisë, që sot jemi ku e ku me ku ishë. Por pa tjetër sot kemi akoma nevoj për të shtyrë për para me durim edhe me shumë vendosmëri që hapësira e këtyre marrëdhënieve të zgjerohet tërësisht dhe shtigjet e penetrimit të korrupsionit të ngushtohen në pikën që korrupsionit të mos jetë më një fenomen shqetësues. Dhe për këtë ne kemi ndërmarrë edhe nismën e fundit që pat në kuvendin e Shqipërisë, ose më sakt në grupin parlamentar, tani do të shtyhemi më tutje me kuvendin e Shqipërisë për të adresuar në vimësin e të gjithë sektorëve që përbëjnë sistemin e organizmit të bashkëtesës në Shqipëri mes shtetit dhe qytetarit, të gjitha pikat e dobta që kërkojnë adresim të ri. Na ndihmon shumë procesi i negociatave, na ndihmon shumë gjithë tërësia e problemeve të identifikuara, na ndihmon shumë edhe dia e fituar në këto vite, eksperienca, por edhe dia dhe eksperienca e Bashkimit Evropian. Për të ardhur tek inspektimet, sot është një pikë e dobët dhe pavarësisht gjithë përmirësimeve që janë bërë, i përmendi edhe kryeinspektori, dini vetë ju se sa shumë përmirësime janë bërë dhe se sa më pak e ndjeni presionin e përfaqësuesve të shtetit që quhen inspektor në raport me
korrupsionin, por nga ana tjetër e dim ne shumë mirë që ky presion vazhdon të jetë një presion që nuk mund të justifikohet, sepse sot jemi në një fazë që mund të bëjmë një kapërcim tjetër. Dhe kapërcimi është një reformë e inspektoriatëve, një shkurtim i rëndësishëm i numrit tyre, një bashkim i njësër funksionesh që sot janë të ndara çdo funksion një inspektoriat në një grup inspektoriatësh dhe një shkëputje e inspektoriateve nga ministrit për të dalë si një forcë e re dhe autonome, jo e pavarur, po autonome në veprimtarinë e vet, nën ombrellën e kryeinspektorit të përgjithshëm të shtetit. Kjo do të thotë që të krijojmë bazën për të çelur një fazë krejt të re në këtë drejtim, duke ndryshuar dhe qasjen, por edhe përmbajtjen në të gjithë kornizën e shtetit, të figurës së inspektorit dhe duke kaluar figurën e inspektorit në një status të ri, si që është statusi që kanë, po themi, doganat, apo statusi që kanë një pjesë e sistemit të tatimeve, apo statusi që ka Shërbimi Civil i Republikës së Shqipërisë. Dhe kjo trup nuk do tjetë një trup e cila do të ketë dhe gurin dhe arë. Se dhe kjo është shumë rëndësishme. Pra nuk do tjetë një trup që edhe do të vendosë në gjobat, edhe do të marë në shqyrtim ankesat. Marë në shqyrtim ankesave do të bëhet edhe me pjesëmarjen në trupat e komisioneve të apelimit të përfaqësuesve të biznesit. Në mënyrë transparente dhe në mënyrë sa më kolegjale, për të krijuar një barikad e cila të mos kapërcehet dot kaq lehtësisht sa kapërcehet sot, ku përgjithsisht komisionet e apelimit lënë në fuqi vendimet e marra më parë nga inspektora. Për te i kësaj, do të vendosim një parim të ri, jo gjob në vizitën e parë. Parimi jo gjob në vizitën e parë do të bëj të pamundur shfaqen në befasi të ca inspektorët e dera dhe vendosjen e një gjobe ose mos vendosjen e saj në bazë të marrëveshjes së heshtur por konkrete mes inspektorëve dhe biznesit që i përcjell nga dera duke i dhënë ato që ju biznesmenët që doni që korrupsioni ta luftoj vetëm qeveria ndërkohë që ju jeni viktimat në aspektin kur bëhet fjalë për raportin me inspektorët, se pastaj nuk jeni viktima, jeni agresor në rastin kur përfshiheni vetë në procese që janë palishme, ndërkohë që kjo nuk mund të funksionojë kështu. Ama në fund të ditës marrëdhënia është shumë e qartë. Nuk është biznesi për të shërbyer shtetit, është shteti për të shërbyer biznesit në aspektin e kushteve dhe në aspektin e garantimit të gjithë hapësirës së konkurrencës së lirë dhe të drejtë. Prandaj duhet të jetë shteti që të hedhë gjithmonë hapin e parë. Dhe hapi i parë që në këtë rast për të shkuar
shumë më larg në procesin e shtetëbërjes dhe shumë më pranë krijimit të një shteti anëtar të Bashkimit Evropian këtu në Shqipëri është vizita e parë s'ka gjë. Ka vetëm regjistrim të problemit dhe këshillim. Dhe kjo do të bëjë që vizita e dytë të jetë me një afat të përcaktuar, pra mes vizitës së parë pa gjop dhe të dytës nuk mund të ketë shfaqje të befasishme atje se erdhën në festat e vitit ri dhe një inspektor X apo Y do të blej një gjel deti plus, por do të pritet afati. Dhe ndërkohë problematika do të trajtohet nga institucioni dhe do të trajtohet edhe nga institucioni qendror, Ministria për Kace, për të parë se si qëndrojnë nga vipamja e karakteristikave të tyre, këshillimet ose gjetjet e bëra në procesin që ka përfunduar me këshillim. Besoj që ky do të jetë një moment ku revolucioni që ne kemi nisur kohën parë do të hyjë në një fazë komplet të re dhe ku bizneset do të ndjehen shumë më të lehtësuara nga stresi që më erdhen, s'më erdhen, o shef, hajde këtu se kanë ardhur këta, prit mbaj aty se erdha, por njëkohësisht do të jetë dhe më i përgjegjshëm. Sepse kur t'i vi herën e dytë, nuk do vi një tog e befasishme, por do të rikthehet një trup e cila është e monitoruar në ndërkohë. Nuk është tjetra që besoj ka një rëndësi më vete, është që biznesi do të klasifikohet. Kjo është shumë rëndësishme. Thot ajo shpreha të gjithë si këmbë të rris, në fakt nuk janë si këmbë të rris të gjithë, sepse cili ka pozicion e vetë, ka qasjen e vetë, ndaj punës, ndaj ligjit, ndaj shtetit e tjere tjere, dhe ka edhe nivelin e tij të suksesit. Kështu që klasifikimi i bizneseve do të bëjë që bizneset të cilat në mënyrë të qëndrueshme do të rezultojnë korrekte në raport me shtetin, nuk do kontrollohen. Pra do të jenë në një fash A të regjistrit të bizneseve, ku faktikisht askush nuk mund shkojë të bëjë kontroll. Do jenë zonë ndaluar për inspektimet. Pse? Për faktin që kanë treguar në një proces kohor që i janë përmbajtur kontratës me shtetin në mënyrë korrekte. Dhe kjo e shoqëruar me inspektimet mbi bazë risku, jo mbi bazë territori të inspektorëve që duhet shkojnë në çdo derë se e kanë territor të trokasit për kafe, do ta lehtësoj shumë numrin e inspektimeve, do ta uli shumë numrin e inspektimeve. Kemi një numër inspektimesh që është katastrofik dhe nuk tregon në fakt forcë, po tregon të kundërën, tregon dobësi, nuk tregon në fakt për mbushit misionit, po tregon boshllëk, dhe do të bëjmë që të ketë pak inspektime, të ketë shumë këshillim, por ama goditjet të jenë katastrofike për biznesin që nuk futet në binar. Pra, numri i gjobave do të ullet në mënyrë drastike, por ama aty ku do vijet gjoba, aty do jetë
goditje një hap larg vdekjes së atij biznesi. Në kuptimin me pasoja të mëdha në financat e tij. Nuk ka arsye për të kontrolluar gjithë dynjan edhe për të vënë gjoba nga të katër anët, edhe për të kthyer prapë për të vënë gjoba, sepse është vetëm një konfuzion i madh, edhe krijon një stres të panevojshëm. Kështu që standardi më i lartë i një shteti për inspektimet është ky që thash. Beso shumë, kontrollo pak, por kontrollo mirë dhe mbasi kontrollo mirë godit po aq fort sa beson. Në mënyrë që frika ta ruaj vreshtin, jo çdo vile rushit këtë frikë të zhvillohet, sepse mund vjen dhe ta presin. Mendoj që jemi në një fazë shumë pozitive me ekonominë dhe nuk është një mendim i bazuar në krijimin e një opinioni nga dëshira, por është një mendim i bazuar në një krijimin e një opinioni mbi faktet. Nuk ka qenë ekonomia jonë asnjëherë më mirë se sot dhe nuk ka pasur asnjëherë në territorin e sipërmarrjes më shumë oportunitete dhe më shumë rezultate se sot. Këtë besoj e tregojnë të gjitha letrat tuaja dhe përveç letrave tregojnë dhe ato letrat e tjera që ju s'na i tregoni ne, po kjo është temë tjetër. Dhe këtë e tregon faktikisht edhe rritja e madhe të ardhurave në buxhetin e shtetit, si pasojë e mirë administrimit pa tjetër, por dhe si pasojë e rritjes së ekonomisë. Dhe në këto kushte, ne duhet ta ndihmojmë më tej njëri tjetrin. Si ta ndihmojmë më tej njëri tjetrin? Shteti duke bërë sa më të lehtë punën tuaj, duke garantuar sa më mirë hapësirën tuaj nga interferencat e natyrës ndryshme, duke e siguruar sa më mirë rrugën e konkurrencës mes jush, dhe ju duke qenë korrekt me ligjin dhe me shtetin, sepse me kontributet tuaja, pastaj shteti bën ato gjëra që biznesi nuk i bën dot. Siguron shërbimin publik shëndetësor, siguron shërbimin publik arsimor, siguron shumë e shumë gjërat e tjera, shpenzimet kapitale, e kështu me radhë. Ju faleminderit shumë për gjithë shka bëni, sinqerisht, e them, ndjes për gjithë ato raste kur shteti nuk arrin dot të jetë dinjitos në derën e sipërmarrjes tuaj dhe shfaqet përmes figurash që sillen në mënyrë jo korrekte, por jeni të sigurt që nëse ka midis shumë gjërave që na bashkojnë një gjë që ju me mua dhe mua me ju më bashkon më shumë se të gjitha, është neveria për karikaturat që ju shfaqen në përdyer edhe që vendosin në pozit duke kërkuar që ju të jepin pa tjetër atë që ju e quni kafe, se këtë fjallën kafe ju e keni ndjerë. I dashi kafe. Dhe bashkarisht, ne pa tjetër që do bëjmë më shumë edhe do ta çlirojmë këtë territor nga ky presion, kështu që jam i bindur për këtë. Dhe kam shumë besim që, po, është i vetmi njeri që nuk mundat se do lejë ndërtimi për shtetin. Godinën e inspektoriatit përgjithshëm.
Po mbahet tani këtë se kam 7 kopje të saj se sa herë. Po jo, të ngjojnë tregoj aty. Unë e konfirmoj që kur t'ja u tregoj e konfirmoj që e kam parë, më pëlqen dhe e mbështes këtë ide. Kështu që se këtë ka hallë gjithë që të them. Tashi ti mund të flasësh në emrin tim edhe më shumë gjëra se kaq, s'ka problem. Faleminderit.